në të majtën time Jashtëm Ditmir Bushati, Ministri i Jashtëm, Knut Fleckenstein, deputeti i Parlamentit Europian, zoti Fleckenstein, drejtori i zyrës së Fondacionit Friedrich Hebert në Tiranë, Anke Holstein, e ngarkuara me punë e ambasadës gjermane në Shqipëri, Taulant Balla, deputet i Parlamentit të Shqipërisë. Pjesëmarrja është me sa shoh gazetar, sindikata, përfaqësues shoqërisë civile, think tank, shoh dhe deputet. Pa humbur kohë, duhet ta filloja me deputetin e Parlamentit Europian, zotin Fleckenstein, që është i njohur në Shqipëri, jo vetëm gjatë qëndrimit, por edhe me ndërhyrjet e tij, qoftë përmes rrjeteve sociale, qoftë edhe përmes intervistave për median shqiptare. Zotin Fleckenstein, çfarë pritet nga Shqipëria tashmë pas konkluzioneve të Këshillit të Bashkimit Europian? So first of all, thank you very much for the invitation to Friedrich Ebert Stiftung. What is expected? To continue, not to stop the reform process. That goes without saying, and this is why I'm quite happy. There are conditions, but there are no new conditions. What the Council clearly stated was there is seen a lot of progress in different fields, in the 5 key areas we are always speaking about. But nobody should now stop work until the negotiation starts. And I don't know anybody who wanted to stop this work. So, going on with the vetting process, having a good electoral law in accordance with the OECE, having an opposition who is not boycotting but supporting solutions, having a government who speaks up. That's it. The government will speak up? Yes, speak up. Yeah. Of course, the more we can solve, the better it is. But there are not new conditions now. That first you have fulfilled this and that. And I think this is a very good sign. You know, 25 of the 28 countries would have said, just go. 6 of 8 groups in the European Parliament, first of all EPP and Social Democrats, but also liberals, even conservatives, Greens, say, go. I know the German Chancellor, but Frau Holstein can explain much better, did everything to convince President Macron. Was not only successful, because if it would have been really successful, the conclusions would have been much shorter. And one thing we should not mix up. If you read this conclusion, there are a lot of points what should be done in the region. This is for Albania, yes, but it's also for Serbia, for Macedonia, and so on. Namely, the rule of law and the freedoms issues and so on. So all in all, I only can say congratulations. To be serious, I would have loved to see the negotiations a bit earlier, maybe a year ago even, but it's a good result. And the 3 who said maybe better to be a bit cautious, they don't do it because of Albania, they do it because of the situation in the European Union, especially France. They are convinced that we have to solve our problems first. And I and all my friends in the 25 other countries, they say, we can do that in parallel. Such negotiations, I don't want to give a new number, but 7, 9, 10 years may they last. Should not be like in Turkey, but let's say reasonable is such a period. If we haven't solved our problems at home, I would not advise you to become a member of this club, because we have to do our homework as well.
we will, I'm sure, step by step, like in Albania, the reforms, step by step. Thank you. Thank you. Zoti Bushati, ishte kjo ajo çfarë priste qeveria shqiptare, sepse pritshmëritë këtu ishin për një po të qartë, për shkak edhe të rekomandimit pa kushte të komisionit. Mirëmëngjes të gjithëve, faleminderit në radhë parë Fondacionit Fridi Shepër për organizimin e këtij forumi, edhe Leonit falenderoj edhe një herë tjetër Knutin, i cili ka bërë një punë fantastike si raporteri i Shqipërisë, së bashku edhe me raporterin tjetër hije, si quhet ndryshe nga grupi i Partive Popullore Europiane, Eduard Kukan, duke dëshmuar një vëmendje të posaçme për Shqipërinë nga dy grupimet kryesore në Parlamentin Europian. Dhe doja t'i bëja fillimisht eko asaj çka i tha në lidhje me vendimin e Bashkimit Europian dhe mbi nevojën për të thelluar kursin e reformave nga ana jonë si Shqipëri, duke përfshirë gjithë spektrin politik shqiptar, por edhe duke vazhduar më tej procesin e transformimit shoqëror, sepse është shumë i rëndësishëm. Nuk ka diskutim që në asnjë lloj rrethane, duke u nisur edhe nga precedenti që Bashkimi Europian ka vendosur me Malin e Zi dhe Serbinë, të cilat janë vende paranesh në këtë proces, çdo lloj vendimi nga ana e Bashkimit Europian, edhe në analizën më optimiste që ne bënim, do të ishte me hapa, pra do të ishte me hapa ndërmjetëm. Nuk ka diskutim që do të kishim dashur që ky precedent mos ishte vendosur, ndoshta që në rastin e Malit Zi dhe Serbisë, po aty për herë të parë BE-ja filloi procesin e screening apo punën analitike para fillimit zyrtarisht të negociatave të antarësimit. E njëjta gjë ndodh edhe tek rasti ynë. Në korrik ne do të kemi mundësi të fillojmë procesin e punës analitike, fillimisht për kapitujt 23-24, që janë kapitujt që kanë lidhje me lirinë, drejtësinë, sigurinë, të drejtat e njeriut, dhe besoj se një vit kohë do të jetë mjaftueshëm si për ne ashtu edhe për fqinjën tonë për të përfunduar punën përgatitore në mënyrë që të fillojë zyrtarisht procesi bisedimit për antarësim. Shpresoj shumë që gjatë këtij viti edhe Bashkimi Europian të ecë me procesin e reformave, siç e tha vetë Knuti, sepse ka pasur disa pikpamje në lidhje me ecurinë e këtij procesi, dhe vetë vendet anëtare kanë folur për këtë proces, prandaj nuk do dëshiroj që t'i komentoj ato më tej. Se mundem një pyetje, lista e detyrave të shtëpisë më duket më e qartë tashmë në konkluzionet e përgjithshme. Dhe ajo çfarë pritet gjatë këtij viti nuk duket fort e lehtë. Këtë parasysh rezultate konkrete për vettingun, ligj elektoral në konsensus në opozitën. Sa optimist jeni që në qershor të 2019-s ju do të thoni që kjo punë është e kryer, detyrat tona i bën? E para më lejoni që t'jem sa më preciz për sa i përket konkluzioneve të Këshillit të Bashkimit Europian, sepse konkluzionet e Këshillit të Bashkimit Europian thjesht pasqyrojnë evolucionin e përmbushjes së kritereve në këtë proces. Për herë të parë 12 prioritetet apo 12 kriteret janë vendosur në momentin që Shqipëria aplikoi për të antarësuar në Bashkimin Europian. Nuk ka qenë asnjëherë kusht nga ana Bashkimit Europian procesi vetimit, as ngritja e SPAK-ut, as ngritja e byros kombëtare të hetimit. Të gjitha këto çështje kanë qenë pjesë e platformës tonë qeverise. Është sqaruar dhe s'është sqaruar momenti 2016-s, kur edhe brenda koalicionit tonë ne kishim qasje të ndryshme për sa i përket thellësisë dhe gjerësisë reformës. Shqipëria e ka zgjedhur vetë për të pasur një prani ndërkombëtare në procesin e vettingut. Nuk na ka imponuar askush këtë model, dhe tani më konkluzionet e Këshillit të Bashkimit Europian pasqyrojnë edhe atë çka ka shkruar komisioni në raportin e tij. Pra nëse në 2016-ën
rekomandimi i Komisionit Europian për nisjen e bisedimit për anëtarësim ishte i lidhur ngushtë me kalimin e ligjit vetimut dhe me zbatimin e tij. Sot për sot askush se vë më në pikpyetje që jo vetëm ligji ka kaluar, por edhe ka filluar procesi vetimut. Tani më energjitë tona duhet fokusohen në faktin që ky proces të arrijë pikën e moskthimit mbrapsht. E njëjta gjë do të thuhet edhe për elementë tjerë që detajojnë procesin e zbatimit të reformës drejtësie apo luftës kundër krimit të organizuar dhe kundër korrupsionit apo konsolidimit të reformave dhe në fusha që kanë të bëjnë me të drejtën pronësore, me liritë dhe drejtat themelore të njerëzit, me gëzimin e drejtave nga ana pakicave kombëtare. Kjo është pika parë. Pika dytë, ju thatë për një ligj elektoral në konsensus me opozitën. Më duhet ju korrigjoj. E para, konkluzionet e Këshillit flasin për mbajtjen vëmendje dhe adresim të rekomandimeve të OSBE-ODIR-it, sepse ne kemi këtu një arbitër ndërkombëtar me një autoritet të padiskutueshëm që monitoron proceset zgjedhore jo vetëm në Shqipëri, por edhe në qoftë edhe në vende anëtare të BE-s, qoftë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka hartuar një dekalog, ka një komision bipartizan që është ngritur në Kuvendin e Shqipërisë, është i gjithë vullneti ynë si mazhorancë, po jemi vetëm njëra rrotë e biçikletës, sepse biçikleta ka dy rrota në këtë drejtim. Duhet edhe rrota tjetër që është opozita, dhe nuk duhet humbur kohë dhe të gjitha rekomandimet e OSBE-ODIR-it, qoftë për depolitizimin e administrimit procesit zgjedhor, që është rekomandimi më i rëndësishëm, po edhe tjera, duhen përkthyer në nisma konkrete legjislative. Sonja Vlahutin, urime për krahasim brëm. Çfarë pritet nga Thank you. We were celebrating, so a little bit late. Yeah, so let's, If you continue to speak about football, I leave. Yeah, football. Also 5 years of membership in the Edhe 5 vjet anëtarësim në Bashkimin Evropian. me një fjalë, zoti Fleckenstein tha që pritet që të vazhdojë procesin e reformave, por në terma konkret, ju e ndiqni nga afër punën në Shqipëri, në terma konkret, në qershor të vitit kaluar, por i kthej një herë pyetjen që bëri zoti Bushati. Çfarë shikoni të mundshme që Shqipëria e ka kryer dhe nuk do të ketë më nevojë të ketë rekomandime të tjera? Okay, let me try to... Më lini të përpiqem që të mos përsërit atë çfarë kanë thënë kolegët tashmë, por të përpiqem ta përmbledh paksa. Qysh kurse kam mbritur në Shqipëri, kam qenë e fiksuar pas kohës, sepse kam menduar se për fat keq ky vend ka humbur shumë kohë në të shkuarën dhe se na duhet që të fitojmë kohë për Shqipërinë sa më shpejt që të jetë e mundur. Jam shumë e lumtur që konkluzionet e Këshillit na japin një mundësi për këtë gjë. Ka 3 elemente të cilat shtrihen përpara nesh dhe janë shumë të rëndësishme. Së pari është aspekti teknik, kur unë them që nuk po humbasim asnjë sekond të vetëm, i referohem faktit që procesi analitik do të fillojë tashmë. Shpresoj që prej kësaj vere do të ketë diskutim të kuadrit negociues. Kjo është një punë që në një farë mënyre po e bëni paraprakisht përpara hapjes formale të negociatave, por është punë shumë e rëndësishme që kërkon shumë kohë, do të kërkonte kohë sido që të ishte pavarësisht se ku do të ishte linja e nisje zyrtare, do të thoja. Është po më rëndësi gjithashtu që të shpjegohet për gjithëkënd se çfarë është ky proces analitik apo screening. Kjo nën kupton që drejtoritë e përgjithshme nga të gjithë sektorët ta në Bruksel do të vinë këtu dhe do të shohin legjislacionin tuaj e do të shohin se sa larg është ai nga akit dhe legjislacioni BE-s dhe çfarë duhet bërë në këtë drejtim. Për mua është me shumë rëndësi që Shqipëria ka vendosur të bëjë diçka mjaft të mençur, të bëjë gjërat paraprakisht. Me reformën gjyqësore keni bërë paraprakisht një punë shumë të madhe të kapitullit 23-24. Këta janë kapitujt thelbësor, janë absolutisht të panegociueshëm, e po kështu kërkojnë shumë kohë. Ndaj kryerja e punës paraprakisht, kryerja e punës edhe
më thellë e më gjerësisht se sa që është kërkuar nga vendet të tjera, mendoj se është diçka mjaft e zgjuar për të bërë dhe për të qenë shumë e ndershme. Pa reformën në gjyqësor nuk do të ishim duke bërë këtë diskutim sot. Dhe mendoj që Shqipëria do të ishte në një situatë krejt të ndryshme, jo më të mirë, sigurisht, ndaj kjo është diçka me mjaft rëndësi. Do të keni një sfidë të madhe dhe kjo është politika. Ky proces kërkon që të ketë bashkim, jo bashkim në kuptimin retorik, jo bashkim në kuptimin e të folurit për objektivat përbashkëta. Duhet të jetë një objektiv i mirëfillt kombëtar për të cilin punon gjithkush. Një gjë që e kemi konstatuar në çdo vend tjetër dhe mendoj që e shoh edhe këtu, po kështu, është që në disa grupe interesi do ta kenë kuptuar tashmë se çfarë nuk kupton BE-ja. Dhe mund të dëshmoj nga shembuj të tjerë e prej asaj që ka shoh këtu që do të ketë disa grupe të cilat nuk do të duan të nxitojnë sepse nuk është në interesin e tyre. Lloji i shtetit të së drejtës që sjell integrimin në BE nuk është në interes të gjithkujt, duhet jemi të qartë për këtë dhe është me shumë rëndësi që njerëzit po kështu të kuptojnë se kur ka diskutime për çështje të ndryshme, se pse ndodhin dhe pse ndodhin në një mënyrë të caktuar. Integrimi evropian nuk është për njerëz që kanë programe apo agjenda të fshehura, është thejet me rëndësi që të punohet për këtë unitet. Dhe do të thoja që është absolutisht përgjegjësi e qoftë shumicës e pakicës. Mendoj që shumica duhet të shtrih dorën tërkohën sepse është shumë e rëndësishme të krijojë një lloj dialogu në bazë të këtij bashkimi kombëtar sepse paktë ky është një proces shumë i vështirë, thuajse i pamundur. Si treti. Është një prej rezultateve vërtet mrekullueshme apo konkluzioneve të Këshillit është të shihnim se sa shumë shtete anëtare në BE jo vetëm mendojnë se Shqipëria në pikpamjen e identitetit është shteti mirëfillt evropian, por kanë njohur atë çfarë keni bërë dhe kjo mendoj është shumë e rëndësishme. Ka një grup jashtëmase të madh vendesh të cilat ishin plotësisht të bindura se reformat e kryera në këtë vend kanë arritur fazën ku ju mund të ecni përpara. Pra, duhet që tu provoni se kanë të drejtë. Ka edhe pak vende të cilat janë paksa do të thoja jo skeptike, por të kujdesshme. Dhe besoj që ju po kështu duhet tu provoni se ajo çfarë keni bërë duhet të përfitojë dhe nga mbështetja e tyre. Ata i kanë njohur pra reformat. Dhe natyrisht ata e kanë njohur, por duan të jenë tërësisht të sigurta që ajo çfarë ndodh në Shqipëri është përtej pikës së kthimit. Pra duhet bërë shumë me shtetet anëtare. Keni shumë miq aty. Dhe mendoj se e vetmja gjë që duhet të ndodhë në kuptimin e punës teknike dhe të reformave në vitin në vijim është që të përshpejtohet ky motor. Do të jetë një vit mjaft i vështirë. Reformave në vitin në vijim është që të përshpejtohet ky motor. Do të jetë një vit mjaft i vështirë. Nuk duhet të harroni sasinë e punës që shtrihet përpara jush, sepse po kështu do t'ju duhet që të keni kapacitetin për të negociuar, ju duhet të ngrini ekipin, ju duhet të shpjegoni njerëzve se cila është përmbajtja e këtij procesi kështu me radhë, ndaj do të jetë vit i vështirë sepse keni dhe zgjedhjet vendore verën e ardhshme. Kësaj politikisht do të jetë vit i vështirë, ndaj mendoj që është mjaft me rëndësi një lloj konsensusi i mirëfillt real që të ndodhë sa më shpejt të jetë e mundur. Balla.
qenë si jeni në politikën aktive dhe po e marr nga kjo që tha sapo përmendi ambasadore, që do të jetë një vit i vështirë jo vetëm për punën e ngarkesës teknike për të përballuar screening, por e për shkak se është një vit zgjedhor. E shihni hapësirë, shihni një gjë të mundur që tensioni politik do të jetë i pranishëm brenda kufive lojës politike, po jo aq sa të dëmtoj procesin e integrimit. Do të thënë, është realiste ta presësh këtë? Shumë faleminderit. Spari do doja të rinxjerr edhe një herë në dritë disa gjëra që u thanë nga parafolësit dhe në mënyrë të veçantë nga zoti Fleckenstein, që kanë të bëjnë me një konsensus të gjerë politik në Bashkimin Europian dhe të shembullifikuar në Parlamentin Europian, ku 6 grupet më të mëdha politike në Parlamentin Europian kanë tërësisht të njëjtin pozicion lidhur me vendimin, por edhe me raportin që parapriu vendimin e Këshillit. Dhe këtu le të jetë ky një model i mirë për ne politikanët shqiptar, që kur shohim se si të majtet djathtë Parlamenti Europian bën bashk për të vlerësuar pozitivisht hapat e hedhur nga Shqipëria në 2 vitet e fundit. Kujtoj këtu që përveç raportit Komisionit Europian ka pasur dhe një raportim në Parlamentin Europian nga raporteri për Shqipërinë, e i cili është mbështetur pra edhe në parlament, por edhe përmes një letre shumë signifikative të firmosur nga 5 grupet më të mëdha politike. E këtu, si socialist shqiptar, gjej rastin të falenderoj jo vetëm counterpartët tanë social-demokrat apo socialistët dhe demokratët të parlamentit, por edhe Partitë Popullore Europiane, të cilët përtej si motrës tyre politike në Tiranë, vendosën të mbështesin hapur këtë vlerësim për Shqipërinë. Le të themi në tokën tonë am këtu dhe të flasim se çfarë duhet të bëjë në fakt kuvendi i Shqipërisë, i cili është edhe arena e politikbërjes në vend dhe e frymës nevojshme europiane që ju sugjeroni që ne duhet kemi, dhe si e sugjeron në fakt raporti i Këshillit, ku thotë që spari nuk duhet të ketë tentativa për bojkot, dhe s'dyti duhet ketë një frymë bashkëpunimi, dhe unë mendoj që edhe nga ky takim në emër të majorancës ftesa është gjithmonë e hapur. Ne kemi disa orientime tashmë dhe në raport në Këshillit, e që kanë të bëjnë pikë spari me adresimin tërësor të rekomandimeve të OSBE-Odirit. Këshilli në fakt na ka futur një hulli shumë të kontrolluar tashmë. Secila prej palëve duhet të iki përtej ideve cilat dalin jashtë rekomandimeve të OSBE-Odirit. Ajo që është detyruese tashmë edhe në kuadër të këtij procesi është që ne të qëndrojmë strikt rekomandimeve të OSBE-Odirit. Le të jetë ky dokumenti mbi të cilën sigurisht ne të eksplorojmë edhe idetë e tjera brenda një kohe, dhe duhet ju informoj që koha që ka kuvendin në dispozicion për këtë çështje është mes tetori i këtij viti. Pra mandati i këtij komisionit për reformën zgjedhore përfundon atëherë. Koha në dispozicion nga tetori deri në mes qershori të vitit të ardhshëm është e mjaftueshme që gjithçka, çdo lloj vendimarrje dhe çdo formësim i ri i kodit zgjedhor të jetë lehtësisht implementueshëm. Duhet të them edhe diçka tjetër që është përtej pyetjes. Taulant, vetëm nëse mund të bëj një shkëputje këtu. Ju thoni që rekomandimet ose OSBE-Odirit janë baza më e mirë për të punuar mes pozitës dhe opozitës për të ecur përpara. Raporti i Këshillit. Duke cituar rapportin e Këshillit. Nga ajo çfarë shihet në Shqipëri është që ky komision në përgjithësi gjithë debati politik për zgjedhjet 90% të kohës nuk e ka për rekomandimet, por e ka për 2 kushte që votimi elektronik, vota e migrantëve. Do të thënë, e shihni realiste që brenda tetorit do të kemi një kthim që do të thotë 90% të kohës do ja kushtojmë rekomandimeve dhe 10% gjëra që duan vendet. Ajo që po përpiqem unë të argumentoj është që ajo që është e rëndësishme për rrugën europiane të Shqipërisë, edhe për
fillimin real të negociatave në qershor të vitit të ardhshëm është pikërisht adresimi në kohë i rekomandimeve të raportit OSBE-Odirit. Sa për kushtin tonë të Partisë Socialiste së Shqipërisë që lidhet me votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit, apo kushtet e Partisë Demokratike që kanë të bëjnë me votimin tërësor elektronik, këto janë çështje që dalin përtej këtij raporti. Dhe këtu duhet të jemi të gjithë të vetëdijshëm që për ne e rëndësishme është që pjesa e parë. Dhe sigurisht të eksplorojmë mundësitë që qoftë në zgjedhjet e 2019-s kemi mundësi të një pilotimi në rastin e një forme të votimit elektronik dhe pastaj në 2021 kur janë zgjedhjet e përgjithshme të kemi mundësi të i kemi ofruar të dyja. Diçka që dua ta them që në fillim të këtij diskutimi. Ka pasur një debat edhe në sasën e fundit të Kuvendit të Shqipërisë që lidhet përse nuk kishte një datë fikse. Pse nuk është 15 qershor, pse nuk është 28 qershor 2019, hapja, le të themi ajo, tryeza protokollare mes qeverisë shqiptare dhe kolegjit komisionerëve apo një përfaqësie të Komisionit Europian. Të gjithë e dim që e vetmja datë politike në agendën europiane e vitin e ardhshëm është vetëm fakti që 23 deri 26 maj të vitit të ardhshëm ka zgjedhje europiane. Gjithçka tjetër pastaj është një planifikim që bëhet në fillim të janarit, qoftë në Parlamentin Europian, qoftë në Komision apo qoftë nga agenda e Këshillit. Por për ne është shumë e rëndësishme që për te pritshmërive tona, Shqipëria ka marrë një ka marrë një datë dhe ka filluar me njëherë punën para përgatitore. Mund të ishte edhe një pa datë, por me fillim pune para përgatitore, e cila gjithë e dim që mund të shkojë edhe përtej 2 vitesh. Jo një vit, po edhe 2 mund të kërkoj puna para përgatitore. Ajo që në rastin fjalë të Shqipërisë dhe të Maqedonisë, e këtu nuk duhet ta shmangem asnjëherë përtej diskutimit edhe Maqedoninë, po të kemi parasysh kontekstin politik aty. Kemi marrë datën, pra kemi marrë kemi marrë datën, kemi marrë dhe një punë para përgatitore e cila nuk duhet zgjasë më shumë se sa 12 muaj nga sot. Do më pëlqente renditja që kemi marrë punën për të bërë, kemi marrë kohën dhe pastaj do i mbetet vendimin. Gjermania është donatori më i madh i Shqipërisë që nga viti 90. Sot është dy korriku. Ngjarja e madhe e ambasadave ku u strehua në ambasadën e Republikës Federale Gjermane në Tiranë rreth 3000 shqiptar. Dhe është vendi duket lobues që Shqipëria të bëhet pjesë e familjes së Bashkimit Europian. Po unë do doja të dje nga ju, zonja Holstein, në kapacitetin e përfaqësuesit së Gjermanisë në Tiranë. Gjermania ka leverage ndaj Shqipërisë. Çfarë pret Gjermania si vend nga Shqipëria? Ka problem, të themi, me azil kërkuesit apo është thjesht në linjën e kërkesave të Komisionit për plotësimin e kushteve të bëra publike? Thank you. The number of asylum seekers is not a problem anymore. This issue had been, I would say, solved in fantastic cooperation with the Albanian. Kur fal një bashkëpunimi fantastik me qeverinë shqiptare që ka qenë gjatë gjithë kohës shumë ndihmuese për gjatë të gjithë këtij procesi. Pra bërja e Shqipërisë si një vendi të sigurt të origjinës do të thotë praktikisht që të përjashtohet mundësia e azil kërkimit dhe hapja e tregut të punës për persona me aftësi është po ashtu vendimtare. Po ashtu, le ta themi me fjalë të tjera, pra hapja e vendit së punës të kthehet mbrapsht, në kuptimin që kemi shumë persona të cilët janë të interesuar dhe është e pamundur që të përmbushim, le themi, kërkesat e të gjithë këtyre personave, gjë e cila çon në pengesa dhe çon edhe në vonesa të personave të cilët kanë aplikuar për punë në Gjermani. Dhe duhen edhe shumë njerëz në mënyrë që të mund të korrespondojnë, se të mund të kthejnë përgjigje korrespondencës dhe kërkesave të cilat kanë ardhur nga qytetarët shqiptar.
Pra ne e kemi zgjeruar seksionin e vizave nga 1 gjerman në 6 gjerman dhe nga 1 person vendas në 8 persona vendas. Megjithatë, domethënë koha e pritjes është jashtëzakonisht e madhe. Megjithatë, më duhet të them edhe një herë, ju kërkoj ndjes të gjithë shqiptarëve të cilët ju duhet që të presin për t'ju përpunuar vizat e për të marrë përgjigjet e kërkesave të tyre. Megjithatë, për të mbetur ende në diskutimin e azilkërkimit e migracionit, nuk mendoj që migracioni shqiptar në Gjermani është zgjidhja për shqiptarët. Pra, ata të cilët janë, në qoftë se ata për shembull janë të motivuar dhe të angazhuar, mendoj që këta persona duhet që të qëndrojnë këtu, duhet që të ndihmojnë Shqipërinë për të bërë përpara në procesin e integrimit. Pra, ekspertiza, krahu i punës i tillë është shumë e rëndësishëm për këtë vend. Neve po punojmë me Dimakun, pra që është qendra e informimit gjerman, sa i takon migracionit, arsimimit dhe karrierës, domethënë ne po japim këshillim për sa i përket mundësive që ekzistojnë në Shqipëri në përputhje me shërbimin kombëtar të punës. Megjithatë ka shumë mundësi dhe këtu, kështu që do t'ju bëja thirrje shqiptarëve, ju lutem qëndroni këtu dhe ndihmojeni vendin tuaj. Çfarë pret Gjermania nga Shqipëria? Mendoj që konkluzionet, përfundimet e Këshillit janë absolutisht shumë të qarta. Çdo gjë është thënë, e formuluar qartë dhe e kuptueshme, në mënyrë të kuptueshme, dhe kam përshtypjen që ky është udhëzimi që mund të lexojë Shqipëria, ndërkohë që ne jemi të gatshëm që të ndihmojmë Shqipërinë në përmbushjen e kërkesave. Pra, gjërat të cilat po shikojnë qoftë për shembull Parlamenti Gjerman apo Parlamentet vendeve të tjera janë shumë të qarta, lidhen me luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit, përmbushjen e procesit vettingut. Pra, për sa i përket për shembull krimit të organizuar, më duhet të them që bashkëpunimi është shumë i frytshëm. Jemi shumë të lumtur me bashkëpunimin me Ministrinë e Brendshme. Gjërat po ecin përpara dhe shpresojmë që në brenda vitit që vjen të kemi disa rezultate të prekshme, të cilat po ashtu do të ndihmojnë për të bindur ato vende anëtare të cilat ishin pak më dyshuese. Për sa i përket procesit vettingut, duam që të shohem që le të themi çështjet me përparësi të mund të zgjidhen, të trajtohen sa më shpejt jetë e mundur nga Komisioni i Vettingut, edhe shpresojmë që ky proces të përfundojë të paktën për ata të cilët janë listat prioritare brenda pak muajve në vim. Mendoj që kjo në vetvete është një indikacion, domethënë janë tregues të cilët janë të rëndësishme dhe është e rëndësishme që domethënë çështjet të cilat do duhet që të shkojnë në prokurori, të përfundojnë në prokurori, për shembull për ato raste të cilat janë vlerësuar negativisht dhe për cilët do duhet hapen çështja, pra duhet vijohet në këtë drejtim. Parlamenti Federal Gjerman shikon reformën drejtësi, shikon luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar. Pra Shqipëria padyshim po bën shumë përpjekje në këtë drejtim dhe ne do të vazhdojmë të gatshëm për t'ju ofruar ndihmën e nevojshme dhe në të ardhmen. Edhe një koment tjetër para se sa ta mbyll. Është e rëndësishme po ashtu për Shqipërinë që ajo të vazhdojë që të kontaktojë me parlamentet, veçanërisht me ato parlamente që kanë qenë dyshuese më tepër dhe kur flitet për shembull për parlamentin ton. Kështu që ka dasi shumë të madhe, ka dallim shumë të madhe kur ju vini për shembull edhe kontaktoni me parlamentarët tanë dhe kur tregoni për shembull se çfarë bën vendi, një gjë e tillë është shumë herë më tepër ndikim se sa raporte që mund të shkruhen dhe që lexohen individualisht. Mr. Yes, in principle, yes. Bie dakord, por në Gjermani ne kemi një rregull që nuk funksionon gjatë gjithë kohës. Po, në përgjithësi, domethënë është një rregull që funksionon. Edhe ky rregulli është që ne luftojmë brenda për brenda vetet dhe ne jemi unik jashtë shtetit. Dhe përfaqësojmë vendin në një drejtim. Pra, kur flitet në raport me vende të tjera dhe sugjeroj që edhe në Shqipëri ta mendoni, ta konsideroni një rregull të tillë. Di, a ka ndonjë vend tjetër në eksperiencën tuaj, zoti Fleckenstein? Shqipërisë që sjell problemet e brendshme në forumet me të huajt? Jo.
Jo, do më thënë edhe partit e Maqedonisë, edhe më duhet të them që nuk është se dua që të përjashtoj njerëz, po dua të bashkëpunoj me të gjithë. Megjithatë, ka qenë e vështirë për Kukanin, për Fleckensteinin, për McAllister apo për tjerë për të çelur negociatat. Dhe ky nuk është rregull në fakt, i cili është udhëzues për politikanët shqiptar. Më vjen keq, më duhet ta them këtë gjë. Dua të them një gjë. Nuk bëhet fjalë vetëm për parlamentet në shtetet anëtare. Ju duhet gjithashtu të gjeni një mënyrë që të raportoni me njerëz, sepse një mënyrë që të raportoni me njerëz, sepse parlamenti zgjidhet nga njerëzit. Unë e them gjithmonë, Shqipëria për fat të keq, për shkak të historisë së saj, nuk është shumë e mirënjohur në Evropë. Kjo ka pikën e vet negative, por ka edhe anën e vet pozitive, sepse mund t'ju them, dhe kjo është statistika ime personale, që nga 100 njerëz që vinë në Shqipëri, të 100 befasohen në mënyrë pozitive. Por duhet a shumë të shoni të shifër, duhet të gjeni një mënyrë që të shpjegoni se çfarë është Shqipëria dhe sa e bukur është ajo, sepse ka, jo vetëm sa e bukur është ajo, sepse ka shumë vende të bukura në Evropë, por edhe se çfarë është në kuptimin e identitetit vetë evropian, në kuptimin e besnikërisë që ka ndaj vlerave evropiane. Është shumë e rëndësishme që të arrish tek qytetarët, dhe ju e dini dhe duhet jemi të ndershëm me njëri tjetrin se një nga problemet që kemi pasur është se ka elemente të qytetarëve shqiptarë të cilët janë angazhuar me britari kriminale në Evropë, dhe kjo duhet të zgjidhet. Nëse ndonjëherë apo shpesh herë është e padrejtë që barën e asaj çfarë ata njerëz bëjnë atje ta mbaj vendi këtu, por për fat të keq. Njerëzit në këto vende këtë shohin, ndaj mendoj se duhet të ketë të ndërmerret një veprim mjaft i rëndësishëm, jo vetëm për të ulur krimin apo lidhjet e mundshme a kështu me radhë, por edhe për t'u shpjeguar evropianëve apo shtetasve të shteteve anëtare të BE-s se çfarë Shqipëria është realisht. Thank you very much. So there's time for questions on this topic and for perhaps... Vetëm prezantimin e shkurtër për hir të audiencës dhe kujt i adresoni pyetjen ose Përshëndetje, unë jam Kejdi Mehmeta, jam deputete në Parlamentin e Shqipërisë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Dua të falenderoj në radhë parë Fondacionin Friedrich Ebert që na bëri pjesë të këtij diskutimi. Në fakt po më dukej vetja pak si prisja e festës, por mendoj që ndonjëherë në të tilla lloj diskutimesh dhe tryezash është mirë që mendimet i rrahim nga të gjitha palët, sepse edhe nëse opozita, pavarësisht kritikave të saj, nuk është e përfaqësuar, pa diskutim, diskutimi ngelet i njëanshëm dhe nuk trajtohet në të 360 gradët e tij. Ato që në fakt duhet marrin edhe pikërisht qytetarët. Megjithatë, në fakt unë diskutimin desha të zhvilloj me zotin Fleckenstein, cilin e falenderoj për punën shumë të madhe që ka bërë si reporter për ecurinë e Shqipërisë drejt integrimit në BE. Jo vetëm zotin Fleckenstein në fakt, por bashkë me të edhe eurodeputet të tjerë, zotin McAllister, Fajon, Kukan, të cilët realisht mund të kenë bërë shpesh përpjekje edhe më të ndaja se sa vetë ne shqiptarët për ecurinë e Shqipërisë drejt integrimit. Megjithatë, unë kam këtu konkluzionet, cilat kanë dalë nga Këshilli, që në fakt si unë besoj që mund t'i aksesojnë të gjithë qytetarët shqiptarë. Dhe aty në fakt ezesa është shkruar mbi të bardhë dhe përtej përgëzimeve, cilat unë i kuptoj dhe i mirëkuptoj nga ana e Europës, sepse është edhe një shtys që ne të vazhdojmë përpara në rrugën tonë, mendoj që ato që janë shkruara duhet i marrim dhe t'i analizojmë me kujdes.
Unë do ndalem në 3 pika, të cilat desha t'i diskutoj me zotin Fleckenstein. E para që lidhet me pikërisht zgjedhjet që Parlamenti Europian ka vitin që vjen. Unë kam qenë në Strasburg ditën që ka dalë strategjia për integrimin, le të themi, të vendeve të Ballkanit Perëndimor, dhe në një nga diskutimet që patëm, vetë zoti Fleckenstein tha se ky është një stacion cilin ne duhet ta kapim, pasi viti i ardhshëm do të jetë shumë i vështirë për Europën për të pasur dhe për të parë mundësitë të zgjerimit për shkak të zgjedhjeve, dhe më pas zgjedhjeve për shkak të asaj që mund të hyjnë Parlamentin Europian, ku për hir të vërtetës populistët po rriten gjithandej nëpër Europë, dhe kjo mund ta bëjë të vështirë rrugën jo vetëm Shqipërisë, por të gjithë rajonit. Besoj që jam e saktë në fjalët që po them. Ja pra ku na del një pikpyetje e madhe lidhur me shtyrjen e marrjes të vendimit drejt vitit që vjen. Do jem shumë e shkurtër. I trajtojmë, siç ju thoni, çështja e parë, ndikimi i zgjedhjeve në Parlamentin Europian në raport me Shqipërinë. Po. Pastaj kalojmë te e dyta dhe e treta. Unë do të flas shumë shkurt dhe i kam të 3 pikat shumë të qarta, kështu që besoj ta përfundoj dhe do jenë në të njëjtën linjë me atë që u diskutua më parë. Shikoj, nga përvoja ime. Okej. Dekada, domethënë po morëm 3 gjëra, pastaj nuk trajtojmë asnjë. I marrim me radhë e para, pastaj ke 2 çështje tjera. Faleminderit. You are totally right. I said this. Tërësisht të drejtë, e kam thënë këtë gjë dhe ashtu ka qenë vërtet, pra jam vërtet i lumtur që pas të gjitha atyre diskutimeve, përfundimet pra janë ato konkluzione që u nxorën tani dhe nuk është se u shtyn. Dhe kjo është në fakt e vërteta në fund të fundit, sepse e dini sa e vështirë është që të gjendet kompromisi ndërmjet 28 shteteve anëtare. Kështu që konkluzioni përkatës është shumë i qartë në këtë pikë. Ndërsa të tjera do të thosha janë gjëra burokratike ose për shembull, në rast se komisioni në një farë mënyre pra është ajo puna që tham që do të jetë e gjitha teknike dhe që do të ishte shumë më mirë që kjo punë të bëhej përpara zgjedhjeve, që më pas ju të filloni diskutimet politike për ato ndryshime që do të jenë të nevojshme në rast se do të keni bërë pikërisht analizë teknike që duhet. Megjithatë, e kuptoj se për çfarë ke fjalën, do të kisha preferuar që fillimi i negociatave të ishte sa më shpejt që të jetë e mundur. Okay. Would you like to? Just a little bit more, and I think this is also our part of duty. Pak më shumë dua të them, pasi duhet shpjeguar edhe procesi i negociatave. 2 gjëra. Në qoftë se përfundimet e Këshillit do të kishin thënë që do të nisim më një korrik 2018, që do të thotë dje, ju sërish do të duhet të kalonit 1 vit me këtë proces analitik, pra screening. Në këtë kuptim, ju duhet të kuptoni këto nuanca në mënyrën se si vepron BE-ja. Për ne, ajo çfarë është me rëndësi është përmbajtja e këtij vendimi. Po kështu edhe diçka tjetër, dhe shumë pak njerëz e dinë këtë. Komisioni ka një prerogativë, kusht të ndalë negociatat nëse nuk ka përparim në kapitullin 23-24. Pra komisioni ka mundësinë që të shohë ritmin e procesit nga pikpamja e mbështetjes në merit, pra edhe në qoftë se vendi fillon kurdo që të nisë. Kjo nuk nën kupton që marrëveshja është bërë, është përfunduar pra. Po përpiqem që këtë mesazh t'ua përcjell të gjithëve. Mos shihni se sa kapituj keni hapur, përqëndroni te kapitujt që ju mbyllni. Ky është thelbi. E di që është paksa komplekse, është diçka komplekse dhe ndërlikuar në Bruksel, ne duhet ta shpjegojmë, por edhe duhet të keni besim te ne, në kuptimin që ne punojmë atje dhe e dim se cilat janë nuancat dhe detajet e procesit. E në këtë kuptim, një nga gjërat, siç e thash, që më bëri mua shumë të lumtur është që nuk po humbasim as edhe një ditë. Thank you. Peter, you wish to raise 2 other points? Yes. I would like to talk about
some of the criteria shkruar në këtë përfundime, që unë sërish duhet ta theksoj që janë përfundime dhe jo vendime, ku do kisha disa që i shoh si më prioritaret, ku padyshim e para është lufta ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar, e dyta reforma në drejtësi, që u tha këtu më parë edhe në qeverisën e kaluar brenda koalicionit qeverisës, sigurisht që kemi pasur diferenca, dhe diferenca ka qëndruar ndërmjet dëshirës për të pasur një reformë konsensuale dhe e kundërta, dhe ja ku jemi sot në ditën e të kundërtës, kur një nga konkluzionet thotë që duhet brenda aktivitit të stabilizohet ngritja e institucioneve drejtësisë, përmendet e shkruar SPAK-u edhe BKH-ja, ndërkohë që realiteti është që ky vit do të jetë pak i vështirë për të ngritur këto institucione, duke marrë parasysh edhe propozimet e ndryshme që kanë ardhur në parlament për të parë zgjidhje të tjera përtej asaj që janë votuar në ndryshimet që janë bërë në 2016. Dhe e treta që besoj ka qenë arsye kryesore pse Franca nuk e ka pasur një vot pozitive për hapjen e negociatave, që është çështja e azil kërkuesve, që sidomos në Francë për 2 apo diçka vite më shumë mbajmë numrin më të lartë të azil kërkuesve. Dhe e fundit, për të shkuar prapë tek ajo që u tha pak edhe gjatë ndërprerjes fjalës time, ose nga shpjegimet që dhanë zotrinj të nderuar, ndër të tjera, diçka që unë e shoh të shtuar, është pikërisht aty ku thohet saktësisht që vendimarrjen për hapjen e negociatave Këshilli do ta marrë në 2019, në qershor të 2019, depending on progress made, pra varur nga progresi i bërë nga shqiptarët dhe mbi të gjitha pasi të kaloj edhe në parlamentet nacionale të vendeve anëtare. Që kriter të tillë, përveç Gjermanisë edhe Hollandës, ne nuk kemi pasur për këtë vit që kaloi. Tani për ta përmbyllur pse i thash këto fjalë. Unë mendoj që padyshim është mirë nga ana e vendeve të Bashkimit Europian dhe aktorëve në të që të përgëzojnë Shqipërinë për ecurinë, të na mbështetin në suportin tonë, tek e fundit edhe për shqiptarët është e rëndësishme që të shohin se kanë miq që duan ta shohin Shqipërinë brenda BE-s. Por mendoj që për klasën politike shqiptare nuk ka as pak vend për eufori, nuk ka as pak vend për triumf, dhe mendoj përkundrazi, duhet ketë një reflektim shumë të thellë, po jashtëzakonisht shumë të thellë, sepse dëmi në fund të ditës nuk i bëhet drejt për drejt politikanëve, që besoj kanë më shumë akses dhe mundësi se qytetarët e thjeshtë, po qytetarët që rrezikojnë lëvizjen e lirë, punësimin, gjithë mirat pra që sjell Bashkimi Europian. Dhe në këtë pikë mendoj që po e them edhe një herë, reflektimi duhet të jetë shumë më i madh, diskutimi duhet të jetë më shumë këmbë në tokë dhe në vend se të gëzojmë për arritje që në fakt janë akoma shumë larg, një vit është pak, mendoj që është më shumë se sa kaq, duhet të ulemi edhe të bëjmë një plan afatgjat edhe një strategji afatgjat. Po kjo nuk bëhet duke gëzuar veten, duke thënë ato që nuk janë edhe të vërteta për qytetarët, se thash, siç e kam aksesuar unë këtë është një klikim larg, por është duke ulur, duke punuar me përgjegjësi. Dhe unë shfrytëzova këtë rast se mendoj është më i miri për të folur edhe me qetësi, po edhe me këmbë tokë për ato që duhet të jetë padyshim ardhmja e Shqipërisë dhe që shqiptarët duan. Faleminderit. Zoti Bushati, kishte një koment për komentet e zonjës? Jo, nuk kisha koment për komentet, po më tepër kisha nevojë për të sqaruar 2 gjëra të cilat mendoj që janë thelbësore. Është gjithmonë e rëndësishme që në këtë proces të ndajmë faktet nga opinionet personale. Pra se si e shohim ne zhvillimin e reformave në vend, nuk diskutohet që ka opinione ndryshme. Një është opinion sipas cilit fakti që sot për sot Shqipëria ka vështirësi me kworumin në gjykatë kushtetuese mund të interpretohet në gjykimin tonë gabimisht që kjo është faji reformës në drejtësi. Ndërkohë që ka një opinion tjetër, besoj që është edhe më i konsoliduar se ky i pari, që thotë që fakti që sot për sot Shqipëria nuk ka kworum në gjykatë kushtetuese, do të thotë që virusi i korrupsionit, i abuzimit me detyrën ishte i shpërndar në nivel të atill saqë të gjithë mbrojtësve të një reforme të thellë për ta shkulur kancerin, nëse do të them kështu, nga pallati i kalbër i drejtësisë, i jep një lloj të drejtë dhe gjithashtu na vë edhe me një përgjegjësi të madhe për të adresuar disa
ngërçe apo kriza institucionale, cilet duken që janë të paevitueshme në një reformë kaq thellë sa është reforma në sistemin e drejtësisë. Personalisht, për shkak funksionit, kam shkuar pothuajse në të gjitha kryeqytetet vendevantare të BE-s dhe për një gjë jam ndier mirë që në çdo kryeqytet i afërt apo i largët me Shqipërinë, më është përmendur reforma në drejtësi dhe vetingu si një nga gjërat me të cilat sot për sot asociohet Shqipëria. Po kështu në takimin e ministrave të jashtëm të Bashkimit Europian, pak orë para se të fillonte diskutimi për të gjithë gamën e gjërave që diskuton te Këshilli, vetingu dhe reforma në drejtësi ka qenë shembulli që e bën të dallueshëm Shqipërinë, jo thjesht nga vendet e tjera të rajonit, por edhe nga ato vende që sot janë procedurë disiplinore nga ana e BE-s. Ambasadorja Vlahutin këtu foli për mundësinë që komisioni ka për të ndaluar në çdo moment negociatat, ndërkohë që komisioni ka të njëjtën mundësi edhe për të filluar procedurën disiplinore siç e ka filluar ndaj një vendi antar të Bashkimit Europian, në ato raste kur mendon që ka hapa pas për sa i përket reformës në shtetin e së drejtës. Çështja e dytë e kam dëgjuar, nuk është as fare e replik me asnjë prej përfaqësuesve të LSI-s, por e kam dëgjuar në radh parë nga kryetarja e kësaj partie, që gabimisht lexohet teksti sikur e gjithë vendimarrja vitin tjetër e BE-s do t'i nënshtrohet procedurave parlamentare të vendeve antare të BE-s. Nuk është e vërtetë. Ky është një tekst standard i Këshillit, meqense jemi një klik larg, mund t'ju ftoj që të klikojmë gjithashtu rastin e Serbisë, rastin e Malit Zi. Përfaqësuesit e Republikës Federale Gjermane janë këtu, po për shkak të detyrës dhe për shkak, më thonë zat hallit, më është dashur ta mësoj këtë gjë. Gjermania ka kaluar një ligj në momentin kur Serbia po afrohej në këtë fazë që jemi ne sot, mbi bazë të ligjit që ndryshe është edhe ligji për bashkëpunimin e Bundestagut me qeverinë në kuadër të procesit të çështjeve europiane apo integrimit europian, e detyron qeverinë gjermane për të konfirmuar, le të themi, vullnetin e saj me Bundestagun përpara se qeveria gjermane të ngrej dorën në Bruksel apo në Luksemburg për një vendim të tillë. Dhe kjo është arsyeja që pse në konkluzionet e Këshillit, jo vetëm këtë rast, por them edhe në rastin e Malit Zi dhe në Serbisë, është e vendosur për të respektuar praktikën e në një vendi, deri tani vetëm Gjermania e ka këtë praktikë detyruese, as Hollanda nuk e ka këtë praktikë detyruese. Të njëjtës gjë i referoi për fat keq edhe zonja Kryemadhi, nuk e ka si praktikë referuese. Edhe ajo që ka ndodhur në Parlamentin Holandez është mocion i cili është paraqitur nga disa parti politike atje, por nuk e ka një praktikë tillë detyruese. Është State of Union që bëhet çdo vit në Holland, që paraqet ministri i jashtëm në emër të qeverisë për gjithë problematikën e procesit zgjerimit dhe që ka një diskutim në Parlamentin holandez, por ne nuk kemi pse ta egzagjerojmë një praktikë tillë që vetë Këshilli e bën në përputhje me interesin dhe procedurën kushtetuese të një vendi apo të disa vende. E fundit, po jo më pak e rëndësishme, më realisht e vlerësoj sinqeritetin edhe drejtuar Knutit dhe gjithë kolegëve në Parlamentin Europian që kanë bërë në fakt më shumë se disa prej politikanëve shqiptarë, dhe kjo është krejt e vërtet. Por edhe këtu duhet i referohemi fakteve siç janë. Me Francën është e vërtet që vitin e kaluar ne u përballëm me një situatë me cilën kishim disa kohë që përballeshim me Gjermaninë për sa i përket fenomenit të emigracionit të paligjshëm. Siç është po kaq e vërtet që edhe brenda Bashkimit Europian ka një lëvizje të tillë edhe në ato vende që ende s'kan akses sot në tregun e punës. Por fal punës konkrete që është bërë në këtë drejtim, kryesisht nga agjencitë ligjzbatuese, ne sot situatën me Francën e kemi totalisht të përmbysur. Kemi konfirmim nga qeveria franceze, nga ministri i Brendshëm Kolom, nga presidenti Macron, të thëna publikisht në mediat franceze, jo thjesht të komunikuar në rrugë zyrtare, që konfirmojnë që ky fenomen është reduktuar në mënyrë drastike.
Kemi raportin e Komisionit Europian i publikuar në fund të këtij viti, nëse në fund vitit që shkoi. Dhe të dhënat e 3 mujorshit të parë të 2018-s që konfirmojnë këtë gjë që unë sapo thash. A kemi në rrugë për të bërë përpara dhe a kemi punë për të bërë? Besoj se këtu secili prej nesh u fokusua tek puna e madhe voluminoze që na gjen dhe jam përpjekur për ta thënë që ne kemi vetëm të përpjet. Sa më shumë i ngjitesh malit, aq më larg të duket maja për shkak të vështirësive. Sot para nesh shtrohet çështja për të përfunduar listën prioritare të gjyqtarëve dhe të prokurorëve në procesin e vettingut. Jam i bindur që mbas një viti ne nuk do bëjmë më këtë diskutim. Mbas një viti ne do diskutojmë në rast se gjykatat e apelit e kanë përfunduar plotësisht apo jo. Më pas do shkojmë dhe do diskutojmë në rast se gjithë gjykatat e faktit e kanë plotësuar një gjë të tillë apo jo. Pra, ky është një proces evolutiv dhe logjika kushëzimit demokratik ne do të na ndjeki edhe në momentin që do jemi në tryezën e bisedimit për anëtarësim. E tha ambasadora e BE-s, kushtet hapse dhe në diskutimet që ne kemi pasur për Malnezi, mund t'ju them që vetëm për kapitull 23-24, kritere hapse Malnezi ka pas vetëm për këto 2 kapituj rreth 93 çështje. Kritere hapse. Nuk po flasim për kriteret e ndërmjetme dhe më pas për ato që quhet mbyllja, kriteret për të mbyllur një kapitull. Pra nuk do të jetë një proces i lehtë dhe askush nga ne nuk e ka iluzionin që në këtë proces çdo gjë është e shtruar dhe nuk ka nevojë për reforma të thella dhe shpesh dhimbshme. Fleckenstein? Pjesa më e madhe të gjërave që kisha ndërmend të thosha, u thanë, megjithatë dua të konfirmoj që keni të drejtë që ka shqetësime në Francë për këtë çështje. Situata është përmirësuar gjatë viteve të fundit, megjithatë shqetësimet ekzistojnë edhe sot e kësaj dite. Gjermania ka qenë pak më strikte dhe në rastin e saj janë preferuar rregullat të tjera. Megjithatë, çështja kryesore për francezët janë reformat në Bashkimin Europian. Dhe ndoshta jo në kapacitetin tim si deputet gjerman, më duhet të them në emër të Francës që ka punë të brendshme, reforma të brendshme dhe ndërkohë ndoshta është një kaos, si më thënë, në situatën e brendshme të vendeve, nuk është momenti i përshtatshëm për të folur për zgjerimin. Ndërkohë, në rastin e Gjermanisë, ne kemi diçka në fakt të përbashkët me ju, që nuk i besojmë qeverisë. Situata te ne është e veçantë. Dhe ne kemi thënë që parlamenti duhet të jetë i përfshirë. Mua nuk më pëlqen kjo gjë, sepse në çdo rast të tillë, pra në çdo hap, duhet që të ketë shumë përpjekje, kështu që shpresoj dhe mendoj domethënë që kjo do të ishte mjaftueshme në fund. Megjithatë situata është e tillë, kjo është marrëdhënia ndërmjet parlamentit dhe qeverisë. Dhe kjo është arsye sepse ndodhin kaq shumë diskutime në Berlin edhe me politikanë shqiptarë. Pra ka funksionuar mirë si proces sepse kancelarja ka qenë pro, qeveria ka qenë pro, socialdemokratët kanë qenë pro dhe më tepër se sa 2/3 e EPP-s kanë qenë në favor, pra pro këtij procesi, kështu që në fund nuk kishte asnjë problemi të mbetur. Më pëlqeu diskutimi, me thënë të drejtën, sepse sigurisht që na duhet të përmendim që nuk është rezultati që na bën që të kërcejmë, domethënë edhe kjo është arsye pse po kërcejmë sot. Por, megjithatë, mendoj që ka mbetur ende shumë gjëra për të bërë. Ka mbi 150 kushte të tjera përpara se sa dera të hapet një ditë. Pra, ka shumë punë dhe prandaj ne themi vazhdoni, nxitoni dhe të paktën kemi një vendim tani për çeljen e këtij procesi, për hapjen e këtij procesi dhe mendoj që kjo është gjëja më e rëndësishme. Këtu duhet të përqendrohemi. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që këtu brenda vendit të ketë për shembull luftra të ndryshme për mënyrën se si duhet funksionojë ligji elektoral, si duhet të lexohet ligji elektoral. Dhe për shembull në rastin në fjalë jam takuar me 2 kryetarët, me bashkëkryetarët e Komisionit Parlamentar dhe t'ju them sinqerisht, unë ju besoj atyre, janë të 2 zotërinj dhe janë në favor të gjetjes një zgjidhje të përbashkët. Të shohim nëse partitë do të ndjekin mendimet e tyre dhe të shohim nëse se në fund rezultati do të jetë një kompromis i mirë ndërmjet të dyja palëve. Ndërkohë që si partner afatgjatë koalicioni, juve e dini se sa e vështirë është që të gjendet kompromisi ndonjëherë brenda koalicioneve.
Edhe e vështirë është që gjendet kompromiset në parlament. Edhe nuk besoj që ky është ndonjë rast specifik për Shqipërinë, është histori e njohur për Shqipërinë. Por keni të drejtë. Pra, nuk është bërë gjëja në mënyrë të tillë që duhet festojmë tani, domethënë, gjithsesi rezultati është pozitiv. Balla, vetëm shkurtimisht lutem që t'i japim mundësi më shumë njerëzve për komentar. Në fakt, doja ta vazhdoja ato që po shpjegonte ministri i Jashtëm dhe Europës e që ka të bëjë me vijimin e procesit vetingut. Për ata që nuk e din, procesi i vetingut është planifikuar të paktën për 5 vite. E që do thotë që rezultatet e para sigurisht janë shumë pozitive, po të kemi parasysh që edhe ecurinë e tyre ka një, le të themi, kritikë që procesi vetingut për trupat e nivelit lartë po ecën ngadalë. Unë ndaj këtë vlerësim, përkundërzi. Unë besoj që procesi për 3 institucionet e rëndësishme të reja që kalojnë përpara nga vetingu për tu konsoliduar, dhe këtu flas që Këshilli Europian drejtësi tashmë është në punë, në kuptimin që ka bërë mbledhjen e parë dhe është konstituar. Me të përmbyllur procesi vetingut për antarët e Këshillit Europian drejtësi, që unë besoj që muaj korrik është mjaftueshëm, Këshilli Europian drejtësi mundson me njëherë plotësimin e vendeve vakante në gjykatë kushtetuese, që do të thotë që në vjesht gjykata kushtetuese do të jetë funksionale. Këshilli i lartë i gjyqësorit apo Këshilli i lartë i prokurisë. Mund të jenë rreth 50-60 kandidat për këto 2 institucione, e që do të thotë që nga ajo që është bërë publike, nga procesi, është shumë e qartë që edhe këta kandidatë të këtyre institucioneve do të jenë gati, ndërkohë që Kuvendi i Shqipërisë e ka përmbyllur rolin e vet për zgjedhës të kandidaturave vitin e kaluar. Që do të thotë që edhe Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurisë do të jenë gati. Pra, gjithë kjo shqetësim që ngrihet ndoshta edhe nga i pjesë e opozitës, nuk qëndron sa kohë që ajo që tha me drejt Ditmiri është që askush prej nesh nuk mund të parashikonte që do të kishe një numër më të madh antarës gjykatës kushtetuese që nuk e kaluan vetingun. Pra, po të shohësh, domethënë ti ke 3 antarë gjykatës kushtetuese të cilët nuk e kaluan procesin e vetingut. Pra, kjo nuk, askush nuk mund ta parashikonte këtë, por kjo nuk do të thotë që reforma në drejtësi nuk merr rezultate, përkundërzi. Ndërkohë që ajo që thuhet në rekomandimet e Këshillit është shumë e qartë që procesi vetingut duhet vijojë duke vlerësuar ecurinë e drejtanishme. Më fal. Faleminderit. Mund të shtoj diçka? Mund apo të presim? Tani kemi këtë radhë. Kemi një pyetje se koment është zoti Malaj edhe ju. Për diskutim që sapo bë, mund të vetëm të ndërhyj? Edhe zënë Vlahutin. Jo, do të procedojmë me faleminderit. Përshëndetje, ju përgëzoj për këtë takim informues dhe për gjithë shqiptarët, sepse gjithë ditë kemi qenë në debate të ndryshme, të nxehta, por është shumë mirë që dhe Shiko, ju lutem vetëm një gjë. Një prezantim, ju lutem lërini falënderimet të gjithë dhe bëni pyetjen dhe lutem dhe pjesëmarrësët të japin vetëm përgjigje për pyetjen. Që ta mbyll fjalim, pra është një informacion shumë i vlefshëm për gjithë shqiptarët. Unë jam Ariola Alika, jam përfaqësuese e Bashkimit Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë dhe kam një pyetje drejt për zotin Knut Fleckenstein. Ne jemi të shqetësuar sepse gjithmonë në të gjithë raport progreset që ne kemi parë, studiuar dhe kemi informacion që gjithmonë sindikatat përmenden ose identifikohen me termin partnerët social. Dhe në fakt jemi të shqetësuar sepse kjo mund të ketë dhe mendime apo opinione të ndryshme, si dhe mund të ndikojë me zëvendësimin e sindikatave me shoqërinë civile. Pa dyshim që si jemi asnjëherë kundër shoqërisë civile, madje kemi bashkëpunime shumë të mira në ato fusha të cilat kanë të bëjnë me botën e punës. Por unë po përmend sepse jemi dhe në ditët 2 korriku që përmendën dhe të ftuarit këtu, kur të gjithë përfaqësuesit
e sindikatave, po përmend sindikatën e minatorëve të Shqipërisë që ka qenë nga iniciatorët e revolucionit të madh, lëvizjes së madhe popullore në vitet 91-90-91, kur gjithë aspiratat e popullit shqiptar kanë qenë e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe ne me të vërtet duam që të antarësohemi sa më shpejt që të jetë e mundur në Bashkimin Europian. Ai shqetësimi jonë është që sindikatat duhet të jepet vendi që meriton, dinjiteti i duhur dhe të mos identifikohen apo të zvendçohen në takime shumë të rëndësishme me shoqërinë civile. Si dhe ky do të jetë një mesazh dhe për Komisionin Europian që unë dua ta ndaj sot me ju dhe Bashkimin Europian, ku sindikatat si një nga aktorët social të dialogu social tripartitizëm duhet të kenë vendin që meritojnë. Faleminderit. Ju kërkoni që sindikatat mos përfshihen në çadrën e shoqërisë civile. Kemi vete. Okej, besoj që shqetësimi very short. Shkurtimisht. Jam dakord personalisht me ato që thatë. Jo që sindikatat nuk janë pjesë e shoqërisë civile, se sigurisht që janë edhe nga përkufizimi, por rëndësia e sindikatave duhet të jetë e qartë edhe në procesin politik dhe jo vetëm si partner social. Por edhe në Gjermani, madje, do të thosha që kjo nuk është se është e shkruar në ligje, është thjesht mënyra se si i kuptojmë ne gjërat dhe është dashur sindikatave që të luftojnë për këtë gjë dhe në rast se unë do të mund të ndihmoj, do ta bëj patjetër këtë gjë, pasi mendoj që është sikur të jesh në një organizatë sporti, sepse edhe shoqëria civile është e rëndësishme, po ama sindikatat janë të ndryshe, them unë. Nëse janë sindikata të pavarura ose sindikata të tjera, këto janë pastaj gjëra të tjera dhe thjesht është pastaj ideja se si do të mund të bindesh njerëzit, por në parim do të thosha që keni të drejtë, por nuk është se do doja që me ato fjalë të shprehej edhe në përligje. Do doja vetëm që t'i kthesha diçkaje që mendoj se është një diskutim që do të vazhdoj në Shqipëri e është shumë e rëndësishme që një farsoj të hapim qysh prej fillimit e në thelb të saj. Bashkimi Evropian nuk është një vend ku blen një bilet shkon. Nuk është ky Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian nuk është Disneylandi. Është është diçka pra mjaft serioze, mjaft kërkuese, mjaft komplekse, për mua diçka mjaft fantastike, por ju duhet që ta shihni veten si antar të ardhshëm të këtij unioni, duke qenë se së bashku me këtë do të merrni shumë përgjegjësi, do të ketë një moment gëzimi kur ju të riintegroheni në këtë thelb të Evropës, por të kërcesh mbi tryez, nuk mund vazhdoj sepse ka dhe shumë punë për të bërë edhe kur bëheni antar, kjo nuk ndalon. Pra kjo është shumë e rëndësishme që njerëzit ta kuptojnë. Kjo është punë e vazhdueshme për të përmirësuar veten, jo për të bërë pjesë e një klubi apo diçka e tillë. Është përmirësimi vetes dhe ende nuk e shoh këtë lloj kuptimi. Pra, duket sikur njerëzit ndjejnë që është diçka që e marrin dhe shkojnë diku, por nuk ka atje. Ka një punë konstante. Do me thënë, është një udhtim i cili gjithnjë vazhdon. Kjo është për të gjitha vendet që janë në BE. Nga Konfederata Sindikatave të Shqipërisë, së pari duhet falenderoj organizatorët dhe një falendrim për gjithë miqtë e Shqipërisë të cilët... E lam pra që s'do kemi falenderime. Atëherë të futem direkt në temë. Unë kisha një formë me qenë se në fakt nuk do të flas ndoshta vetëm në emër sindikatave, po do marr ndoshta duket ndoshta pak folklorike, po në emër të popullit apo të komunitetit. Normalisht ne e shohim këtë proces, një proces pakthim, por e shohim Shqipërinë në një pozicion
pothuajse të viteve 12-13, kur Shqipëria luftonte për të njohur si shtet, dhe sot e shohim të njëjtin pozicion Shqipërinë, që Shqipëria lufton për të qenë anëtare e drejtë e vlerave europiane. Në këtë kuadër, a do ishte me interes? Flas për politikanët sepse na transferojnë parlamentin, na sillin edhe këtu dhe ku do që të shkojmë. Kjo është fatkeqësi në fakt për ne të paktën që i ndjekim. A do ishte për politikanët e Shqipërisë, por edhe për miqtë e Shqipërisë, a do ishte me interes që për këtë vit, i cili thash për ne është një vit vendimtar për Shqipërinë tërësi, që të mendoshim jo për agjenda si tha ambasadorja personale, apo agjenda politika, apo agjenda grupimesh politika, apo shoqërore, apo civile, po të mendojmë vetëm për agjendën e Shqipërisë një vit në 100 vit. Që do thotë, a mund bëjmë një pakt sociale civil, ose një konsensus politik mbar kombëtar që Shqipëria të jetë anëtare e Bashkimit Europian? Pasanej ne jemi këtu dhe mund të zgjidhim hesapet tona me zgjedhje vendore, lokale, qendrore, me sindikata, me qeveri, me pakte, me kontrata, me gjitha. Kështu që kjo do ishte një thirrje për presidentin e Republikës, i cili është simbol i unitetit kombit, ose për miqtë e Shqipërisë që mund të marrë iniciativë të tillë apo dikush tjetër, që Shqipëria për këtë vit të bëjë një pakt social, një pakt shoqëror, një konsensus politik që të shkojmë në Europë. Duke shkuar në Europë, besoj që i kemi zgjidhur të gjitha problemet, sepse ky proces detyrimisht do të na krahasisi nga gjithë problemet shqiptare, të cilat fatkeqësisht janë shumëta. Faleminderit. Zoti Nikola, unë kuptova shumë mirë që jeni të sindikatës se një kaluar në politikë, po ndoshta zoti Bushati ka ndonjë përgjigje. Nuk kam përgjigje, thjesht. I do not have. Nuk më pëlqen shumë kjo fjala kur të shkojmë në Europë, se ne jemi në Europë. Dhe nuk më pëlqen kjo fjalë. Një, e dyta, nuk e mendoj se do jetë një datë, po do jetë një tërësi procesesh, dhe në çdo moment kam menduar gjithmonë që ne do paguajmë një nga një gjitha mangësitë tona që kemi në procesin e shtet konsolidimit demokratik, dhe e vetmja gjë që kemi ne në dorë të bëjmë është të përshpejtojmë kohën, dhe këtu duhet të fokusohemi, besoj. Albin Malaj nga Instituti për Politika Publike dhe Mirëqeverisje. Nuk po e prish zakonin që ne shqiptarët i falenderojmë ata që punojnë për Shqipërinë, kështu që i falenderoj të gjithë që kanë kontribuar. Personalisht nuk kam ndonjë pyetje, por dua të bëjmë pjesë e këtij debati dhe jam optimist sepse kemi detyra që dihet, kemi dhe afatin kur duhet i plotësojmë. Dhe përballë nesh janë shpejtësia dhe cilësia e procesit. Ajo që është më e rëndësishme, me që këtu është edhe zoti Balla dhe përfaqësues partive tjera politike, mbetet fillimi i menjëhershëm i procesit, pasi dhe ne vetë mbivendosemi me zgjedhjet. Kështu që një plan konkret për plotësimin e tyre, ku bashkohet dhe opozita në element që përcakton parlamenti, duhet të jetë i menjëhershëm, mundësisht para se të mbarojë sezoni, dhe të monitorohet në mënyrë të plot edhe nga opinioni publik, në mënyrë që ta plotësojmë këtë sfidë, sepse është sfidë kombëtare. Ne kemi pasur atë rregulli që duhet jetë në politikë, që kur jemi brenda vendit tonë jemi konkurrent, jo kundërshtar, jo armiq, por kur jemi jashtë Shqipërisë duhet përpiqemi të gjithë për Shqipërinë. Dhe kemi pas 3 prioritete që ne i plotësonim në konceptin kombëtar. Integrimin evropian, ku dhe mbështetja është mbi 90%, kemi pas politikën e jashtme, unifikimin e qendrimit si parlament, kemi pas dhe partnerët strategjik. Dhe përderisa e para ka qenë integrimi evropian, ekzistojnë të gjitha mundësitë të gjetë një zgjidhje. Ndoshta duhet pak më shumë akses edhe për opozitën në komisione specifike për detyra specifike që ka lënë raporti i fundit i Bashkimit Europian. Faleminderit. I raised my finger at the very beginning to tell you. Në fillim, pasi doja t'ju tregoja një histori të shkurtër. Në Parlamentin Europian, koha për të folur është 1 deri në 2 minuta. Kështu që koha që ke në dispozicion 1 ose 2 minuta të bën të mendosh shumë shpejt që dua të them një gjë që kam për ta thënë në mënyrën më koncize të mundshme. Dhe kemi pasur një koleg nga Bullgaria, i cili më pas u bë ministri i jashtëm i Bullgarisë, që harroja 1 minutshin dhe i kërkoi presidentit, e vazhdoi të kërkonte presidentit që t'i jepte kohën e duhur, dhe kur do fillonte gjithmonë ai, fillonte falenderonte dhe 1 minutë që ikte, përfundonte. Edhe kështu që faleminderit për gjitha këto falenderime dhe e quaj të mirëqen që na keni falenderuar, kështu që faleminderit edhe për këto falenderime.
ajo që thatë ju tani që shprehet, pra është në fakt edhe zgjidhja ideale, do të thosha, e cila nuk funksionon do të 100% të kohës natyrisht, por në rast se ti kupton që në fund të fundit ka mënyra të ndryshme se si mund të shërbesh vendit tënd. Mund të ketë edhe zgjidhje të ndryshme se si mund të shërbesh vendit tënd, ose zgjidhje të ndryshme që të pëlqejnë ty, por ama nuk vën në pikë pyetje dëshirën e mirë dhe vullnetin e mirë për të bërë diçka të mirë për vendin, atëherë do të thosha që kemi të bëjmë me një kulturë apo një atmosferë tjetër në diskutim. I know that EPP and E di që për shembull PPE-ja në Gjermani nuk po bën një politikë të mirë, po ky është mendimi im, por ama nuk është se kam dyshim që ata po bëjnë më të mirën për vendin ton. Kështu që po ashtu edhe në vendet e Bashkimit Europian nuk është se gjërat janë të zgjidhura pra dhe çdo gjë është super në rregull. Natyrisht që gjithnjë e më tepër duhet që të gjithë të bëhen bashkë për të pranuar disa parime bazë. Dhe mendoj se ka shumë punë për të bërë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Shqipëri. Natyrisht që këtu të dyja palët janë të përfshira, sepse në rast se njëra palë është arrogante dhe nuk dëshiron të ulet, pala tjetër bën vetëm bojkot, atëherë nuk funksionojnë gjërat. Kështu që mendoj që të gjithë duhet të bëjnë të pamundurën dhe më të mirën e mundshme madje që të arrijnë të bëjnë gjërat siç duhet. Ai ngriti një nevojën e të pasurit të një plani konkret pune në kuadër të punës paraprpërgatitore. Dhe kjo është tërësisht e vërtet, Kuvendi i Shqipërisë e ka gati një dokument tillë si kryetari i grupit të shumicës në ditët pasardhëse, nesër maksimumi pas nesër do të niset zyrtarisht edhe grupeve tjera të kuvendore në parlament. Drafti përbëhet nga 6 bloqe. Për ata që nuk i din, Kuvendi i Shqipërisë duhet përmbush dhe të përmbyll sa më shpejt kapitullin e 3 të paketës reformës drejtësi. E këtu edhe nga ky takim gjej rastin t'i bëj thirrje forcave politike të tjera në kuvend, që ne duhet që brenda fundit të këtij sesioni të miratojmë ligjin për të mundësuar vijimin e punës shkollës magjistraturës, pra qoftë pranimet, qoftë emërimet, dhe këtu të paktën me Lëvizjen Socialiste për Integrim nuk kemi dallime sepse është i njëjti dokument që kemi pas dakordsuar një vit e gjysmë më parë. Po kështu dhe puna monitoruese, qoftë për sa i përket legjislacionit, qoftë për sa i përket monitorimit të funksionimit dhe të implementimit të reformës drejtësi, sikurse edhe çështje që lidhen me të drejtat e njerëzit, po të kemi parasysh është një prej 5 çështjeve më të rëndësishme që ne vijojmë të jemi tërësisht të monitoruar nga Komisioni Europian. Faleminderit. Tash kemi një kontribues që besoj që nuk do të falenderoj. Ka një koment? Unë jam Eriol Bremllari nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Kisha një koment në lidhje me diskutimin dhe krahasimin që i bëi Shqipërisë me rastin e Serbisë, që personalisht e mendoj që është i pavend, sepse kanë kaluar shumë vite që në rastin e Serbisë dhe kanë ndryshuar shumë kushte, dhe ne në atë kohë kemi qenë edhe përpara Kroacisë, mendoj, dhe kishte shanse më të mëdha, ndërkohë që ne sot jemi të fundit dhe jemi rast unik, sepse për shkak të dështimit që kemi pasur në bërjen e reformës në drejtësi dhe të gjitha kushteve të tjera, ne sot kemi dhe kushtin për të marrë vendimin dhe pëlqimin dhe miratimin nga parlamentet e gjitha vendeve anëtare. Gjë që bën akoma dhe më të vështirë. Problemi është që asnjë nga vendet nuk mund të japi këtë pëlqim në momentin që nuk ka një gjykatë kushtetuese, nuk ka një gjykatë lartë dhe ka një reformë drejtësi e cila është e deformuar, e cila dita ditës bëhet me amendime dhe jo me konsensusin që u arrit me 140 vota. Dhe pyetja ime është, a do arrihet dot kjo për një vit? Nuk e di kush do mund të përgjigjet, por është e hapur. Zakonisht përgjigjen e presim nga qeveria. Nuk di si ta risqaroj edhe njëherë tjetër që në prezantimin e
disa elementeve që kanë bëjnë me faktet dhe janë shumë të rëndësishme, që do kisha dashur shumë që të kishim qenë para Kroacisë në këtë proces, po fakti është që nuk kemi qenë asnjëherë para Kroacisë në këtë proces. Ambasadorja përmendi që 5 vite më parë u antarësuan në BE, kemi qenë së bashku me zotin Balla në antarësimin e Kroacisë në BE, në festimet që janë bërë për këtë gjë. Nuk kemi qenë asnjëherë para Kroacisë, nuk e di se në çfarë 96-97. Nuk as 96-97, nuk kemi qenë asnjëherë para, nuk e di se në çfarë kursesh verore mund të jetë thënë kjo gjë. Nuk duhet bëj asesi politik, po realisht më vjen keq që edhe pjesa rinore e LSI-s reflekton qëndrimin e udhëheqësisë saj kundër reformës në drejtësi. Nuk e di pse keni kaq merak ju pjesa re këtë gjë, sepse duhet i lëm kohë këtij organizmi të funksionojë dhe mendoj që për secilin prej nesh ekziston një merak i madh për faktin që institucionet e drejtësisë në lartësinë e tyre ishin të prekura nga disa fenomene cilët kurse si askush prej nesh nuk ka dëshirë që të asociohet me to. Besoj shumë që sfida radhës në procesin e reformës në drejtësi nuk do të jetë thjesht dhe vetëm kur do të përmbushet apo plotësohet quorumi i gjykatës kushtetuese apo i gjykatës lartë, por kur do të fillojmë ne ta shohim gjyqtarin në Shqipëri si model. Kur do të fillojmë ta shohim ne prokurorin në Shqipëri si model dhe të paprekshëm në luftën pa kompromis kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Dhe sa do të shtohet besimi i qytetarëve të zakonshëm këtij vendi tek institucionet e drejtësisë. Besoj se këto janë elementet shumë të rëndësishëm që ne duhet kemi në vëmendje, sepse ne mund ta parafrojmë legjislacionin nga mëngjesi deri në darkë, parlamenti mund bëj një gjë të tillë, mund ta reformojmë administratën nga mëngjesi deri në darkë, por në fund edhe kontratat e kompanive kryesore që dëshirojnë të investojnë në Shqipëri dhe çdo gjë tjetër do të përballen në gjykatë. Nëse ne nuk arrim do të ngrejmë një sistem që është performant, që është në lartësinë e detyrës, më besoni, jemi që të gjithë të humbur. Dhe kjo është, unë mendoj që është ulëritse situata, qoftë me gjykatën e lartë, qoftë me Këshillin e Lartë Drejtësisë, qoftë me gjykatën kushtetuese. Dhe presë nga një brezëri që presupozohet që të jetë më i shkolluar, gjithnjë më i shkolluar se ne, të ketë thirrje për thellësi më të madhe të kësaj reforme, për ta vijuar këtë operacion me shpejtësi dhe me vendosmëri dhe jo për të pranuar status quo si opsion. Ky është elementi më i rëndësishëm. Viti i parë është vit shumë i vështirë, nuk është një vit i lehtë. Ka nevojë për mbështetjen e secilit, ka nevojë për kontributin e secilit në radhë parë të aktorëve politik, por besoj se rruga para nesh është shumë e qartë dhe nuk ka asnjë të papritur, thjesht mjafton që çdo aktor që ka një zë në jetën publike, krahas zërit të demonstroj atë edhe me veprime konkrete. E tha ambasadorja në fillim dhe unë e kam analizuar shumë gjëre gjatë, këtu nuk bie domosdoshmërisht dakord me mikun tim Arben Malaj, qoftë edhe për ato 3 elementë që tha, se duket sikur ka pas një traditë shumë të mirë të konsensusit që është prishur vetëm periudhën e fundit. Në fakt, partitë politike vetëm me retorik kanë qenë pro integrimit europian. Kur ka ardhur puna për interesat e kalcifikuara në sistemin e drejtësisë, nuk e kanë verifikuar një gjë të tillë. Kur ka ardhur puna për interesat e kalcifikuara te grupimet e biznesit, nuk e kanë demonstruar një gjë të tillë. Kur ka ardhur puna për interesat e kalcifikuara te grupimet mediatike, nuk e kanë demonstruar një gjë të tillë. Dhe është koha që ta themi, sepse shpesh i referohemi rastit Kroacisë dhe rastit Rumanisë si rastet e reformës në drejtësi, dhe harrojmë që reforma në drejtësi në të dy këto vende nuk preku vetëm politikën, preku edhe këto segmentet caktuara të cilat unë po i përmend tu.
Dhe unë kam edhe një analizë timen që është thjesht dhe vetëm personale, që resistencën që kam parë, qoftë politike, por jo vetëm, kur kalohej reforma në drejtësi, që ndjehet edhe sot e kësaj dite, në fakt nuk është rezistencë kundër ardhmërisë europiane të Shqipërisë, sepse askush s'do të merrte asnjë votë nëse do ta proklamonte si të tillë. Në fakt është një rezistencë shumë e madhe për mos të ndarë nga status quo-ja. Komenti që ngjalli më shumë reagime, dhe janë disa reagime, mos ju ngrini duart se kam të regjistruar gjitha, janë 5. Unë do të ftoj me zonjën ambasadore. Do kërkoja rregullin e Parlamentit Europian më pak se 1 minutë. Shumë shkurtimisht. Reforma në drejtësi që Shqipëria ka nisur është e pa shembullt dhe ka një arsye për këtë, sepse problemet në këtë vend sa i takon sistemit drejtësisë ishin të pa shembullt. Andaj nuk kam absolutisht asnjë dyshim për këtë. E pranoj që në demokraci gjykata kushtetuese është një institucion shumë i rëndësishëm në mos më i rëndësishme, por në qoftë se do të pyesni bashkëqytetarët tuaj nëse duan një gjykatë kushtetuese me gjyqtarë të dyshuar se të korruptuar apo një pezullim të përkohshëm të quorumit sepse duhet të emërojnë gjyqtarë të ri, besoj që përgjigjja do të ishte e qartë. Për mua është e qartë kristal se njerëzit në këtë vend duan një sistem të duhur të drejtësisë. Ju e dini se vetingu i listës prioritare po i vjen fundi dhe në qoftë se ka vullnet politik nga të gjithë në parlament, këshillat që do të jenë në gjendje të plotësojnë këto vende bush mund të ngrihen tashmë në vjesht. Po kështu ju duhet të mendoni se si të fusni pra të rifurnizoni sistemin me gjyqtarë. Pra shkolla e administraturës duhet të jetë në gjendje të prodhojë gjyqtarë të rinj, breza të rinj, e ju lutem mos harroni që po kështu i gjithë ky proces ishte për të pastruar sistemin, por personalisht për mua ishte shumë më tepër për t'u dhënë profesionistëve të mirë, të ndershëm, të mirëfillt, hapësirë më të madhe për të punuar brenda institucioneve. Pra, ky që një operacion mjaft i thellë, u desh kohë për fakt të keq, po kështu humbëm kohë për çështje të ndryshme politike, por do t'ishte me shumë interes që të zhvillojë ky diskutim në fund të vitit dhe mendoj që sa herë ka vullnet, ka absolutisht zgjidhje. Thank you. My name is Elena. Faleminderit. Unë punoj për trajnimin e BE-s kundër korrupsionit dhe përderisa jam suedeze, dua që të bie drejta në kokë. Mendoj që kemi diskutuar shumë pak për korrupsionin sot. Pra, mendoj që duhet që të diskutojmë për korrupsionin, jo vetëm për sa i përket në kontekstit të krimit ekonomik, por duhet që të diskutojmë për korrupsionin edhe brenda ekzekutivit, degës së ekzekutivit. Kështu që në këtë kuadër dua të bëj këtë pyetje. Pra, dua që ti kërkoj deputeti gjerman, pra, zotëris nga Parlamenti Europian, i cili do kthehet për pak minuta këtu në sallë. Pra, thjesht kam këtë pyetje. Progresi i Shqipërisë, i cili shikohet në kontekstin e rekomandimeve të Grekos së Këshillit të Evropës. Pra, në fakt, Shqipëria, tek raundi 4 i rekomandimeve të Grekos, ka pasur rezultate shumë të dobta, domethënë, dhe Shqipëria ka pasur shumë probleme, le të themi për sa i përket raundit të 4, ndërkohë që tani pritet raundi i 5, dhe raundi i 5 do të ketë të bëjë me ekzekutivat më të lartë, me ministrat, me personat ekzekutiv. Dhe kam përshtypjen për mua si suedeze, duhet që korrupsioni eksaktësisht të luftohet në nivelet më të larta të mundshme. Pra, rekomandimet e Grekos na japin një instrument shumë të madh. Juve ju jep dhe po neve na jep një instrument të tillë në mënyrë që të luftojmë korrupsionin në ekzekutiv, në ndekën e ekzekutivit.
Kështu që dua të di sepse nuk e dëgjojmë kaq shumë për rekomandimet e Grekos në këtë kuadër dhe si mund ta përdorim këtë instrument në mënyrë që reformat të drejtohen në drejtimin e duhur. Po, pse nuk janë të pranishme për ta sqaruar rekomandimet e Grekos për ta sqaruar. Raundi 4 është përmbyllur javën e kaluar dhe në ato 6 bloqet që unë fola për detyrat e Kuvendit Shqipërisë në punën para përgatitore, njëri prej tyre është rregullimet ligjore, përmirësimet ligjore që kanë të bëjnë pikërisht me adresimin e rekomandimeve të Grekos. Kështu që dhe ka filluar edhe në këtë kontekst puna para përgatitore për raundin e 5 të diskutimeve në Strasburg me përfaqësuesit e institucioneve, ju e dini, pra nuk është i përfaqësuar vetëm Kuvendi i Shqipërisë, janë dhe institucionet e tjera ligjzbatuese, prokuroria, drejtoria e pastrimit parave, e tjera, cilat kanë filluar pra punën para përgatitore për raundin e 5. So, Knut, as you left, there was a question. Knut, ndërkohë që u larguat, kishte një pyetje, domethënë pse nuk dëgjojmë kaq shumë për korrupsionin, antikorrupsionin në kuadrin e rekomandimeve të Grekos kur diskutojmë për Shqipërinë. Kjo është e pyetja. Përgjigjja është nuk e di. Nga pikpamja jonë është e qartë që lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar është një ndër çështjet më të mëdha, është një ndër përparësitë kryesore. Megjithatë, ne jemi të qartë që nuk domethënë nëse nuk luftohet korrupsioni e krimi i organizuar, dëshojmë nëse rezultatet mund të jenë kaq pozitive në kuadër të reformës në drejtësi. Pra, nuk është të thënë që nuk ka krim të organizuar, nëse ne nuk flasim për krimin e organizuar, sepse kjo është situata këtu dhe gjithandej. Megjithatë, në dy hapa, domethënë kam përshtypjen që ne po shkojmë në drejtimin e duhur, në dy drejtime. Së pari, në drejtimin e reformës në drejtësi, sepse na duhet që të kemi një drejtësi të konsoliduar për të ndjekur gjërat siç duhet. Ndërkohë që drejtimi i dytë ose gjëja e dytë është reforma në administratë. Pra, edhe kjo në vetvete është një hap në drejtimin e duhur. Ndërkohë që elementi i tretë është ajo çfarë u përmendet nga zoti Balla. Pra janë këto paketa, këto bloqe, 6 bloqe të cilat mund të jenë një drejtim i duhur, domethënë ka fjalën për dokumentin e Parlamentit. Ju nuk jeni të kënaqur, megjithatë ne mendojmë që është shumë e rëndësishme që të përfundojë reforma në drejtësi, sepse në qoftë se nuk ka prokuror dhe gjyqtar të pavarur, nuk ke shans që të luftosh siç duhet korrupsionin dhe krimin e organizuar. Dhe kjo në vetvete mund të jetë një arsye, sepse në këtë vend nuk ka vetëm miq për reformën në drejtësi, sepse disa kanë ndjesinë që nëse flasin për reformën e drejtësisë e kanë me vërtet që reformën e drejtësisë e kanë me vërtet që do të bëjnë reformën në drejtësi. Megjithatë, kjo është diçka inkurajuese dhe është vetëm thjesht fillime, do ketë shumë gjëra për të bërë më pas. Dhe të rinj EU Policy Hub. Pyetja në fakt ishte lidhur më tepër me pjesën e detyrave se sa pritshmërive, meqense këtë gjë e diskutuam gjerësisht mendoj. Dhe këtë e them, pyetja lind edhe nga një eksperiencë empatie ime e brendshme si pjesë e administratës publike, ku mendoj nga edhe një mundësi që komisioni i dha administratës shqiptare për të bërë një fazë të pre-screening, u pa realisht në fakt ky është një ushtrim vërtet shumë stresues, nëse mund ta them kështu, për administratën. Është një punë që angazhon teknikët, është një punë vërtet që ka nevojë për shumë koordinim. Dhe në fakt pyetja vjen si për përfaqësuesin e qeverisë, po ashtu edhe të kuvendit. Cila është, meqense jemi kështu edhe në frymën e kampionatit, formacioni ose konglomerati atyre strukturave institucionale që do të mundsoj koordinimin e procesit nga ana e qeverisë, po këtu kanë fjalën edhe për kuvendin. Roli KKJ-s si një strukturë në teori tmerrsisht shumë e mirë me një potencial ndoshta akoma jo shumë të shfrytzuar. Një reflektim të shkurtër, ndoshta një prognozë, mendoj që kjo do të jetë pastaj pjesë e diskutimeve, konsultimeve, kuadri negociator etj, po diçka që do të na jepte, na informonte ne dhe publikun. Faleminderit.
në frymën e kampionatit botror ndoshta do kërkoni sistemin VAR për të parë se kur bëhen faullat. Unë kam një propozim. Do mbledhim edhe 2-3 pyetje të fundit dhe pastaj do kemi përgjigjet. Nuk kam falënderime, por kam një ndjesë për zotin Ulf Lapin si do të hapë takimin, po i duhet ta mbyll. Dhe po prem në këtë mënyrë. Po marrim pyetjet. Kishim një pyetje nga Kedi, kemi një pyetje këtu dhe pyetjen e zonjës që është e fundit, po e për nga rëndësia. Në fakt unë nuk kam pyetje, kam dy. Okej, stop. Jo, do jem të Okej, stop. Kedi, stop. Do mbledhim pyetjet. Pyetjen? Po, më falim, pa dashur t'ju shqetësoj, po do mbledhim pyetjet, vetëm Kedi, do mbledhim pyetjet. Pastaj bëhet shumë e njanshme kjo. Do të mbledhim pyetjet. Elga Mitra, ambasada holandeze. Kam një pyetje që ndoshta i shkon më shumë për zotin Bushati, pozicionin e të cilit thënë kjo nuk e kam fare zili këtë vit, sepse dëgjuam shumë herë sot fjalën që u përsërit do të jetë një vit shumë i vështirë. Pyetja ime ka të bëjë me një plan që mund të kenë palët, dhe jo vetëm qeveria, për të komunikuar gjatë gjithë këtij viti me atë çfarë do ndodhi me publikun shqiptar. Sepse publiku shqiptar ka shumë nevojë që të shpjegohet çfarë është, si do të ndodh, çfarë është bërë, për ta vendosur në një kontekst ndoshta pak më të butë edhe figurativ. Më duket sikur Shqipëria tani është si një familje me shumë fëmijë, që ka dy prindër që vazhdimisht janë zënë me njëri tjetrin, po do provojnë edhe një herë. Edhe si do t'ja komunikojnë këtë gjë fëmijëve? Faleminderit. Zonjë? Një mikrofon këtu do? Atëherë unë vi nga shoqëria civile dhe nga sindikatat. Njëkohësisht jam miq me të daja. Me thënë vërtetën, mram kam fleti çik si rahat kur pash ato golat me penaltit Kroacisë. Se i tregun botës që dhe ne Ballkani jemi shumë të fortë. Që ta marri vesh. Ta marri vesh për shembull Danimarka, ta marri vesh Hollanda, edhe ca shtete tjera që ne na paragjykojnë, sepse ne jemi të vërtet fortë dhe ne do hymë se zbën në Europë. Ne jemi popull që jemi në Europë, geografikisht, po do të hymë edhe kështu virtualisht ose si hyhet në Europë. Virtualisht kam një pyetje unë që kam për zotin Fleckenstein, edhe që më ka mundu gjithmonë në këto llojet e seancave që bëhen për pranimin e Shqipërisë, për negociata, për këtë për atë. Mos na paragjykojnë këto vendet e botës ne se jemi shumë musliman këtu në Shqipëri? Ne si jemi ekstremistë, pyetja kjo është. Mos të shtetet na paragjykojnë pak për fen ton islame, sepse këtu ka shumë musliman në Shqipëri, dhe kjo është, po t'ishte kjo, do t'ishte e turpshme. Kaq. Okej. Fillojmë nga fundi. Zoti Fleckenstein? Përkatësisë shumicës, përkatësisë fetare shumicës popullsisë në Shqipëri? Nuk mund të përjashtoj faktin që mund të ketë një apo dy që mund të mos jenë shumë të mirë informuar apo të arsimuar, por në përgjithësi, pra nuk ka të bëjë në mënyrë absolute me fen. Dhe ata që janë më të informuar mendojnë pikërisht të kundërtën, që në rast se ka një vend i cili mund t'i tregojë të gjithë shteteve të tjera të BE-s dhe të gjithë fqinjve se si ju mund të bashkëjetoni në harmoni kaq të mirë, qofshi katolik, ortodoks, musliman apo protestant, është Shqipëria ky shtet, ky vend që mund ta bëjë këtë gjë. Dhe kjo gjë ka lënë një përshtypje krejt të mirë, sidomos letra që u shkruan nga krerët e besimeve fetare në Shqipëri që bën pra një kërkesë për çeljen e negociatave. Kështu që përgjigjja do të ishte jo, një jo e qartë, që nuk do të thotë që nga 80 milion gjerman nuk ka 10 të çmendur në Gjermani, po jo, në mënyrë absolute dhe dërmuese në përgjithësi përgjigjja është jo. Komunikimi me publikun. Dy pyetje dhe pyetjen janë disi ndërlidhura me njëra tjetrën. E para, për sa i përket strukturave, shumë shkurt më duhet të them që pavarësisht se vëmendja e opinionit publik mund të përqendrohet me drejt tek ekipi i ngushtë negociator, mendoj që ne kemi përcaktuar 4 drejtime. E para, si të fuqizojmë
gjithë bërthamën ekzistuese tek Ministria e Europës dhe Punëve të Jashtme që do të jetë sekretariati i ekipit të ardhshëm negociator. E dyta, si të përmirësojmë të gjithë komunikimin ndërinstitucional, ku nuk është vetëm qeveria shqiptare me në krye kryeministrin vendimar si kryesor, por ka edhe instanca siç u përmendet, Këshilli Kombëtar i Integrimit Europian në Parlament, Komisioni i Politikës së Jashtme, Komisioni i Integrimit Europian, delegacioni parlamentar në procesin e stabilizim asociimit që kryesohet këtu nga zoti Balla dhe institucionet e pavarura, duke përfshirë dhe institucionet e krijuara rishtasi. Bie fjala, t'ju marr një rast, shpesh ka vështirësi për të raportuar prioritetet e antarëve të komitetit të vetingut që bëjnë vetingun, dhe nuk është një proces që varet domosdoshmërisht nga qeveria. Dhe kuvendi do të ngrej një strukturë të posaçëm për gjitha institucionet që janë ngritur rishtasi vetëm në funksion të procesit të raportimit. E treta ka të bëjnë me komunikimin dhe me partneritetin ton me Komisionin Europian dhe me vendet anëtare. Duhet ta pranojmë, siç ishte rasti edhe në Këshillin e fundit, që ky proces vijon të jetë ndërqeveritarist, mund të bëhet për shkak dinamikave të brendshme të BE-s edhe më ndërqeveritarist. Ne kemi nxjerrë mësimet tona duke vënë re ku kemi dobësi dhe na duhet që të fuqizojmë në radh parë misionin tonë në Bashkimin Europian, siç e kanë bërë edhe vendet të tjera në procesin e bisedimit për antarësim me ekspertizë nga institucionet e tjera të linjës, dhe në radh dytë të fuqizojmë gjithashtu edhe ambasadat tona, sidomos në vendet kyçe ku ka një nevojë për një komunikim më të madh, jo vetëm me qeveritë respektive, por edhe me ato që formsojnë opinionin publik, think tanket, grupet ndryshme të interesit, parlamenti e kështu me radhë. E katërta, po jo më pak e rëndësishme, është edhe partneriteti publik. Gjatë javës së Europës bashkë me delegacionin e Bashkimit Europian, ne kemi bërë një aktivitet me përfaqësues të shoqërisë civile, kemi prezantuar gjithashtu një draft paraprak, është paraprak i konceptit ton se si do të kanalizohet opinioni apo vullneti i përfaqësuesve ndryshëm të shoqërisë civile, përfshirë këtu shoqërinë akademike, botën e biznesit, sindikatat, pra të gjithë partnerëve në këtë proces. Dhe ky dokument është pjesa e asaj që ne kemi konsideruar dokumenti apo koncepti strategjik se si ne do t'i qasemi bisedimeve për antarësim. Nuk ka pikë diskutimi që do të jetë gjithë përfshirës dhe ne do të përqendrohemi tek detyrat e shtëpisë. Për sa i përket komunikimit me partnerët tanë, natyrisht qeveria ka një zë të rëndësishëm këtë proces, po nuk është aktori i vetëm. Dhe këtu besoj se nëse do më duhet bëj komentin fare të fundit të gjithë asaj që u tha nga Knuti, por edhe nga shumë aktorë tjerë, është që sherrin mund ta bëjmë shtëpi, por kur vjen puna në raport me institucionet ndërkombëtare është shumë e rëndësishme që të flasim me të njëjtën gjuhë. Nëse më doni të jem hipokrit deri në fund, mund të them që kështu ka qenë rasti, por nuk ka qenë kështu. Një ditë kur mos jem këtë detyrë, ju premtoj që do të shkruaj për të gjitha bisedat që janë bërë në kafenet e Bundestagut Gjerman nga politikanë të lartë të Shqipërisë. Por jo vetëm, që më kujtonte historitë e shkuara të Parlamentit Europian, se zoti Malaj foli për konsensusin që ka ekzistuar, po le mos harrojmë se në Parlamentin Europian po shqiptarët i kanë gjujt me grusht ish kryeministrit e ish ministrit e tjerë. Tani nuk e kemi më grushtin dhe shenjat në Parlamentin Europian, u transferua në Bundestag, shpresoj shumë që t'jemi në fazën finale dhe në këtë pikë, sepse 3 grupet kryesore parlamentare në Bundestag dha një përgjigje të përbashkët dhe shpresoj shumë që edhe ajo punë që është bërë nga Knuti, Eduard Kukan, David McAllister, Tanja Fajon, pra që i përkasin grupime ndryshme politike, të na çojnë në konkluzionin që të majtë e djathtë në Europë, kur vjen puna për këtë proces, flasin me një gjuhë, është mirë që edhe ne e duam se duam qeverinë, e duam se duam opozitën, të flasim me një gjuhë. Faleminderit. Zoti Fleckenstein. Thuaj se kemi arritur në fund, nuk na ka mbetur dhe shumë kohë.
Megjithatë dua që të bëj një sugjerim për diskutimin e radhës. Pra, sugjeroj që të mendojmë pak më tepër që procesi i pranimet në Bashkimin Europian është thjesht një sinonim. Nuk është qeveri e mirë në qoftë se e marrim hapin e radhës apo jo, se domethënë nuk është se bëhet fjalë për një opozitë të mirë nëse bën X gjë ose X gjë. Por në fund të ditës bëhet fjalë për çështjen në qoftë se jeta e shqiptarëve në Shqipëri përmirësohet apo jo. Domethënë në qoftë se shqiptarët mund të gjejnë një vend pune pa paguar, në qoftë se të paktën ndihen më mirë kur çojnë një çështje përpara gjykatës dhe kur merret vendime, edhe në qoftë se nuk kanë para për të ushtruar ndikim mbi vendimarrjen e gjykatave. Pra, kështu duhet shikuar, le themi, çështja, pra duhet shikohet në qoftë se ekonomia po zhvillohet, në qoftë se ka vende pune për personat e interesuar dhe në qoftë se pyetjet të tilla juve ju përgjigjeni me po, atëherë i takon që po afroheni më tepër me antarësimin Bashkimit Europian. Antarësimin Bashkimin Europian vetë nuk është asgjë. Por ajo çfarë bëni ju për njerëzit tuaj, për popullin tuaj, ose ajo çfarë nuk bëni për njerëzit tuaj, ajo është çfarë ju definon, pra ajo çfarë është shumë e rëndësishme. Flasim për Bashkimin Europian dhe detyra jon është që të mos ju ndihmoj juve që të bëni pjesë e klubit se na pëlqeni ju. Por çështja jon është që t'ju ndihmojmë sa më shumë të jetë mundur që të mund të krijoni kushte më të mira për popullatën tuaj. Dhe në qoftë se arrim këtë gjë, atëherë mendoj që të gjithë do e kemi arritur misionin ton. Faleminderit edhe një herë, faleminderit për ftesën dhe ky është fundi. Bëj falenderime, në të kundërt kërkoj ndjes. Kërkoj ndjes Gjoni, kërkoj ndjes Mehmeti dhe Ibrahim Llari. Koha nuk është e mundur pas afro 2 orëve. Unë do jap fjalën për konkluzionet përmbyllëse zotit Knut Fleckenstein, drejtori i Fondacionit Fidri Hebert në Tiranë, dhe në pjesën e dytë pastaj pjesët që kanë mbetur pa u konsumuar, që është pjesa e kafes, ndoshta mund të konsumojmë. Thank you. Only 2 remarks. Faleminderit. Kam vetëm 2 komente. Së pare, sigurisht që është shumë e rëndësishme dhe u tha këtu, po dua ta theksoj më tej, që procesi i integrimit në Bashkimin Europian nuk është maraton. Pra, është një histori që nuk përfundon asnjëherë, është një histori që zgjat gjatë gjithë jetës. Pra, më duhet ta theksoj këtë sepse është një mesazh shumë i rëndësishëm. Dhe Bashkimi Europian nuk është parajs. Ndonjëherë është edhe dhimbje, është dhimbje për probleme të caktuara. Tjetra gjë që dua të them është që në kuadrin kohor kur Polonia dhe më pas vendet balltike dhe unë kam qenë i pranishëm në kuadrin fondacionit në këtë vende, pra dhe më duhet të them që unë kam një pjesë të faj që ata erdhën kaq pranë jush. Megjithatë, shakat më janë, ajo çfarë dua të rekomandoj është një shkëmbim vërtet i gjallë, vërtet me përmbajtje ndërmjet qeverisë dhe shoqërive civile, organizatave shoqërisë civile. Do të thënë kjo ka ndodhur në Poloni dhe vendet balltike. Kjo është shumë e rëndësishme sepse ti mund të shtrosh rysni mbi qeverinë dhe qeveria mund të bëjë të njëjtën gjë mbi ju dhe nëse doni të realizoni këtë gjë, është e rëndësishme që të keni një shkëmbim shumë të frytshëm dhe shumë të vyer ndërmjet këtyre instancave. Faleminderit Knut, faleminderit që erdhët me neve në këtë dialog për 2 orë. Dhe mund ta shikoni se sa afër jemi Shqipërisë. Do të thënë Knuti ka ardhur sot këtu, ndërkohë do kthehej sërish në Bruksel dhe ka premtuar që do vi sërish në 8 orë dhe 9 orë. Faleminderit vërtet. Kruar me mua në një pjesë dhe kafet.